Mundo kem harruar ato që më kanë mundur, por nuk kam harruar ato që më kanë tallur. Bullizmi mund të parandalohet, sa më mirë ta njohim bullizmin, aq më mirë e ndalim atë. Si mund të heshtesh kur në vetë atij që është në lojë, nesër mund të jesh ti. Askush të mos gjykoj askënd. Jemi të gjithë nxënës të një shkolle të quajtur Jetë. Stop bullizmin.